Në ndyn gjatë aktiviti merr pjesë në shumë aktivitete sportive ndërkombëtare, si në futboll, qitje, shah, basketboll e tjera. Në stadiumin kombëtar që malstafat kryeqytetit, ekipi ynë përfaqësues zhvilloi ndeshjen e parë në grup me përfaqësuesin e Finlandës në kuadrin e eliminatorëve të kampionatit të 12 botëror të futbollit. Futbolistët e ekipit ton kombëtar që në fillim nisën një lojë me ritëm të lartë. Pas një aksionit bukur, Brao gjuan sakt dhe shënon gol. Në minutat që pasojnë futbolistët tanë, bën një lojë të shpejt duke rrezikuar her pas here portën finlandeze. Baci e finalizon aksionin me gjakësi. Shqipëria 2, Finlanda 0. Edhe në pjesën e dytë futbolistët tanë krijojnë rastet shumë dashënimi, si zëri në minutën e 62 dhe 63, Bajazit në minutën e 77. Në minutën e 86, Ragami gjua në pikën e 11 metrëshit dhe shtyllë. Fitorjen të kemi e parë në grup është një sukses i merituar, por që e vë ekipin ton kombëtar për para detyra është më dha në tartmen.